Mirë më gjesë, si jemi për sëri së bashku në emisionin tonë koa për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njojë me titujt në faqet e para dhe disa prej gazetave të përdiqme të atyri që më në studion tonë gjdo më një gjesë. Gazeta Shqiptare që letë me titullin Udhëzimi, ja kush nuk ka të drejt vote në 2017-ën. Ligjit dhe kriminalizimit bjendesh me kushtetutën, u heqë të drejtën të dënuarve. Njësit bashkjake dhe njoftojnë të penalizuarit për mes formularit të hartuar nga Ministri e Brëndshme. Ligjit dhe lista e veprave penale që nuk mund t'i lejoj të dënuarit të marim pjesë në procesin zgjedarë. Ekzekutojët para shtupis, babaj të kërkuarit për vrasje në bardhit, kësa mil, policia, hetojmë gjakmarjen, agron Gjezairi shëkyrojë nga kunata kur e qëlluan, pa kjavë më par i vun tritol ritolë poshtë makinas. Dhuna në familje, gjukasit bura i api me vështirësi urdrat e mbrojtjes, flet avokatja kurti. Specializimet në mjekësi, Universiteti Mjekësis Tiran fillon transferimi studimeve, si të aplikoni. Zbardhet të uzimi rektorit Arben Gjata. Nga Elvis Zaimi, bëtojt opinioni ditës me titull Mashtrimi brëndshëm në institucionet publike. Nga Shaban Murati, muri që duhet të shkund Prishtinën dhe Bruxellin. Themelimi i partiz demokratike, Basha, zgjedhjet për kryetar do bëhen gjdo 2 vjetë, do hap partinë. Aksioni, arestojt me armë Bert Dosti, shoku i ngushti Balilit, Konkursi, punësimi mësuesve, jateze e provimit për gjasht profile Historia, arbëreshet, mes qëndresës dhe rezikut për asimilim Nga Gerilina Kodeli vjen në artikulli i shërret pas kënga magjike Zbardhen debatet Rozana Radi, dhe Viz Gjerahut, më këdhën 13 pik, sot sulmon, Flori Mumajesi, Stefit, mjaft akuzua të tjerët mund të keni dhe ju këngë të vjedhura, Janë tituj të faqe së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama në faqen e partituj të aplikimin në bashki, palatet pa hipotek, afatet e reja për tapin. Drejtori planifikimi dhe zhvillimit të teritorit në bashkin e tiranës së qaron procedurat, si aplikohet për të marrë certifikatën. Partia Demokratike hapë dyër për 26 vjetorin, mesajë i bashës, do ndryshojmë vetën për të ndryshuar Shqiprinë sigurimi dhe ramizalia në levizin e djetorit të nëndjetës, rëfimi bestik Mustafajt, i apse i vë duart në zjarë. Hakmarje për drogën, ekzekutojt në shtëpi 53 vjeqari. Sarand, plumba babaj të të kërkuarit për vërasje në bardit. Rezultatin ngusht në Makedoni, Ahmeti i pari nga Shqiptarët, Gruevski para, opozita, fituam. Propozimi Parti Socialiste, mësuesit në komisionet e votimit, si do të sektohen emrat. Punimet në rrugë, një zonë e tiranës pa drita, operatori shpërndarës energjisë elektrike kalë zonë salilarin. Dokumenti, njëllot e murme, zbulohet autokritika e luarasit dhe jeros. Nga gronë Gjek Markaj, bëtojt opinioni me titull përgjigja Andi Bushatit, lirin nuk e kemi dhurat nga diktatura. Nga Luciano Boci, letrë me gabime apo me faje. Nga nduë dedaj, digniteti patriarkve. Nga Ermal Telha, kanabizimi shëqëris apo kriminalizimi ekonomis. Këtë e në tituj të faqës së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shekulli që me titullin Kompensimi, pronat, afatet për marjen e parave, ndarje 8 milion dolarve, procedurat që duhet të ndjekim pronarët. Të gjitha kërkesa specifike të vendosur nga agjensie e pronave për 900 subjektet. dokumentet që nevojitën për sigurimin e së drejtës, deri të hapja e posashme e logarizë bankare. Një analizë mba titullin Rritja e pensioneve dhe mburja e qeverisë. Fati i kombit, Ismail Kadare, rezicet që i kanosin Shqipërisë në këtë mi vjeqarë. Shkrimtari madh flet për rikthimin e nostalgjisë, mungesën e besimit në kushtet kur kombi shqiptar vazhdon të jetë i prerë më dysh. Atentat babai të të kërkuarit për vrasjen e bardhit. Ksamil, agron Gjezairi, babaj Albi Gjezairit, vritet në sytë të familjes. Prita dhe dyshime se u vra për hakmarje. Policia hum gjurë më të vrasësve. Lejsh, historie vrasjes së Gjagjaj dhe Nipit. Familjarët kontestojnë raportin e prokurorisë. Macedoni, zgjedhjet, opozita befason. Besa, gartë të fort me BDI në Ametit. Vreshtaria, biznesi i verave në Shqipri, pengesat e prodhuesve. Sokol Bale këthejt nga emigrimi dhe flet për vreshtarin që kanë ngritur, si dhe për taksat e larta. Përvjetori partijës demokratike, Basha paralemron në ringritje në partijës, senatorët bojkotojnë festën. Demokratët kremtuan 26 vjetori në themelimit të partijës opozitare të pas viteve 90. Mungojnë Topalli, Rulli, Patozi dhe Bregu, rikthehen Mustafaj dhe Zogaj. Presidenti Trump, raportit sijas për ndërhyrjen ruse në zgjedhje Qesharak, sharak, të janë tituit e faqës e parë të gazetës Shekulli gazeta MAPO, qëllet me titullin 26 vjetori, mungesat e mdha në ditë lindje në partijës demokratike. Basha, deputetët do zgjide nga antarësia. Kreu i partijës demokratike duke cituar presidentin e zgjedur Trump, tha dje se autori skenarit të sënesërmes do të jetë populli. A i premtojnë ndryshimin e zgjede së drejtuzve të partijës, kandidatve për deputet dhe kryetar bashkije dhe përsëriti mesajet e hapjes dhe garës për shdo post partjak. Në ceremonin e djeshme, munguan themelues të partijës demokratike, si Gjens Rulli, Eduard Selami dhe Arbeni Mami, dhe ishë zyrtar të larë, si Josefina Topalli dhe Astrid Patozi. Një analizë më bënd titullin Vendimi për vetingun, gjdo të bëj kushtetusja me opinionin e Venecijas. Venecia për vetingut, rritët presioni i vendimin e gjukatës kushtetuse. Përfejsusje Shqipëris në kshillin e Venecias, Aurela Anastasi, tha dje se opinioni është aji që ka publikuar zëri Amerikës. Nërsa ish kretari kushtetusës Femi Abdiu, është i mendimi se gjukatët do të marrë së shpejti vendimin. Për afrim krasnichin, vendimi do të respektoj opinionin e Venecias. Bemblushi, Libra nuk njën me asë një parti tjetër në Shqipëri. Sa i takon qështje se me cilën parti do të bashkëpunoj Libra, Blushi tha se nuk ka ende një vendim për këtë gjë. Bashkëpunimi me këtë do forës politike do të vendoset nga antarësia e Libras. Ngërë që është cikli karikaturave nga Bujarë Kapegjiu. Për sielje të mirë, pa fajsi. Policia në aksion për kapjen e balilit, arestohet miku i ti. Ka kontrodët e kryrën në banesat e shtetasve me inicialet BB dhe Kelment Balili, janë sekostruar dy armë gjahu shotgun. Gjatë operacionit është arresuar në flagrant shtetasi Berti Dosti. Rama i paknachur, pika ku duhet të mbrim është ende largë. Unë kam qënë dhe do të mbetem deri ditën e fundit në këtë zyrë i pak me vete dhe me qeverin që drejtoj. Pavarësisht arritjeve, pika ku dua dhe mund të mbrim është ende largë. Një komend nga Mirella Milorin bën titullin Historia e njënës nga ato. Nga Ndricim Kula, Kamza, Zonë Shqiptare pranë shkupit apo tiranës. Nga Namir Pardaja, një qerek shekulli Parti Demokratike. Të rinjë të letrarë, mure që bijen, mure që ngrien, shkruan Josif Papagjoni në faqet e gazetës MAPO. Në brëndësit të këse gazete, është suplementi MAPO Universitet, Innovation Hub, inkubatori ideve në universitet. Këtë e në titu që vinë në faqen e parë të gazetës MAPO. Gazeta Telegraf që me titullin Dritan Leli, kontingent hetimi i prokurorisë. Me vendim të formës o prerë, gjukatë administrative detyron kryetarin e bashkis të zbard një lejë ndërtimi për një palat në qytetin e Vlorës. Por kryetari bashkis nuk pranon të zbard lejen, edhepse ka një vendim gjukate që e detyron. 20% e pronave të ipotekuara me vendime falco. Skandal, mira hektar tok dhe miliona euro fitime nga falsifikimi firmave të gjyqtarve prej kontrabandizve në bashkëpunime registruesit. Një opinion nga Angel Musaj, drejtori Gazetës Telegraf, në titullin Politikanët e Tiranës dhe vizite krejotë të cijas. Nga Gjoljeta Qela, i audituse në kontrolën e lartë të shtetit, vjen në artikulli bashkëpunimi kontrolën të lartë të shtetit me homologët e shteteve të bashkuarët të Amerikës. Kryeministri Edi Rama paralemron mbyllje e portaleve mashtruese dhe që janë të paregjistruara. Partia Demokratike Thirje Parti Socialiste, mos guzoni të vendosti mësues në komisionet e qëndrave të votimit në zjedet e 2017-ës tendere e shëndetsis, rekordi spitalit të dursit me 189 tendere i laqë është anulluara dhe të bekuara me SMS. Frank Shkreli, një vit pa imzot zotë rokë mirditën, simbolin e besimit katolik, që ne emër të jetës dhe bashketesës për soli mesajet e paches për shqiptarët. Intervista Elinda Linda Sulejmani, jetajime nga misë gjimnazi e kekranet e televizionit puna si gazetare tereni, intervistat me politikanët, vipat dhe serenatat me kitarë. Not futbol, Arjan Fetishi, përfajsim dinjitos dhe 7 rekorde në not. Krenar Ali Mehmeti, futboli nuk avler të luet pa tifoz. Hysaj absolut, hyka gol nga stoli, me mushaj humbet penalti. Mozaik dhe aktualitet, trektarët grek të oteleve të korfuzit, balili shteti dhe masakra e peshkëpis. Ko broka, a do të mendoj kush për pensionistët që ndjenë të trahtuar për e pushteteve? Mjekësia, në Evropën përëndimor e vdesin më pak nga zemra se nga kanceri. Politikanët dhe paparasi është rubrike që sjelë si vargjet gjbëhet kështu, për dit me vrasje, për dit kasapan, baba i vret djalin dhe djali baban. Të janë tituj të faqës së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita në faqen e parë si jëllë titujt i dajet beqiri jo paskal, me meti nuk u vedvra. Replika me profesor Milon dhe intervista e plot e ti, pse ndodhi përqarja që ndryshoj historinë e Shqipëris. Ku gabon profesor Milo si pasmehe, pikpjëtet për letrën testament të Mehmetit, metit, ku ndërshtit në reflektimin e ti, krasimi me vedvraset e tjera të komunizmit, zhduke infirmierës që i jepte qajnë, replika dhe intervista e plot Kja i dajet beqiri bëtojt në brëndësi të gazetës dita. Një patate fure që fshe miliona euro të zhdukura. Për ta u landë balën, sa liberishën, vilat kala dhe kambanat e heshtura. Lajmi vonë, Macedoni, Shqiptarët humbasin e të dibrën. Udozimi Ministrisë, Zgjedhjet Parlamentare 2017, listat gati në 4 janarë. Ka përparimë jësi në rubrikën kulturë bëtojt artikulli kur qiraku i shkruan ustajt mi veprën e dritëro agollit. gollit. me mjeken, dhimbjet e barku, diagnoza dhe examinimet e rekomanduara janë titujt e faqe së parë të gazetës Dita. Gazeta tema në faqen e parë si jëllë titujt Basha kërsonon të vjetrit me largim në kra ka kachin. Përvjetori Partisë Demokratike pa themeluesit, Zbardhet skema e përjashtimeve. Kamero Baze botohet editoriali me titull Bashk i zgjodhëm, Bashk i votuam dhe Bashk humbëm. Mustafaj, pakënajsia nda i qeveris nuk të rikëthen në pushtet. Rëfimi i berishës për lindje në partizë demokratike, Haron Hajdarin. Profesori Grek shpërthe në mes të Selanikut, qamët s'pastrimet nik, duhet pranuar Ministri Brëndshëm Tahiri, listat e zgjedhjeve, procedurat nga hartimi dërit e dërgimi në Komisionin Qëndrorë të Zgjedhjeve. Vrasja Aleksandr Bardhit, ekzekutojnë në derën e shtëpis, babaj të shumë kërkuarit Gjezairi. Nga Ben Andoni bëtojt artikuli, a i ka në agendë shqiptarët e Makedonisë tirana zyrtare? Nga Spartak Njela, nga liksie e Hoxhës të liksie e Berishës, historia politike e Shqipërisë antena brënda familjes, humori së djeles, ka i zi, trampi dhe muri mitrovicës, janë tituj të faqës së parë të gazetës tema. Gazeta 55, Basha, Demokratët, Zotë të fateve të veta, gati për qeverisje. Kremtojt njëse gjashvjetori themelimi të partijës demokratike, të parës parti opozitare në Shqipri. Selia e Partisë Demokratike organizojë ditën e dyërve të hapura, ku mira qytetarë u mirë pritën dhe dëgjuan përshëndetje e shefi të opozitës. Hapja e Partisë Demokratike u shpalë si modeli politik i lidershipit, prej të cili do triumfohet në zgjedet e arshme parlamentare, duke edhe në fund e moragjinë së rinisë shqiptare që në masë po braktisë vëndin. Alternativa basha, mandati kretarit të Partisë Demokratike do tjetë dy vjetë, Deputetët dhe kryetarët e bashkive në partinë demokratike do të përzgjidhen nga antarët. Vëshgimi në rjetet sociale më masive për frontin politik që po organizon partia demokratike. Kësa Liberisha botojt editoriali me titull Partia demokratike, partijet interesit qytetar, e gacme dhe e sigur të përfitore në zgjedhjet e ardshme. Një analizë më në titullin Hije dështimit zhyt në depresion videomesajet të të djelës e edvinit vëzhgimi, kokaina e semblet i nëlbenja, po tronti tregjet evropiane të narkotikve. Zgjedhjet në Macedoni de faktorizojnë Ali Ametin dhe Gruevskin, surpriz votat shqiptare për Zaevin. Ka që malë Sakajeva bëtojët rëfimi jetuar, i ke e zogjve. Nga me Elezi, të lezi, një kartolin e pa dëshiruar në gjunë ton të bukur Shqip, borhesi dhe një i zërit Amerikës. Nga Delvina Kërluku, kur bie këmbane e partisë, nga John Lloyd, si e humbën të majtët evropian klasën punëtore. Në brëndësit i gazetës 55, sot është suplementi letrat. Në të ndër të tjera, botohet një fragment nga libri Simon Sebag Montefiores, Monstrat. Fragmenti botohet me titullin Al Capone, Gangsteri Mafjes Amerikane. Këto e në tituj të faqës së partë të gazetës 55. Gazeta Standard, qëllet me një ekskluzive, emiraton qeveria, rama dhe velia i kthejmë projekti në nanos, impjant për djegje në plerave. Vendimi qeveris që u përfshime vones në faqen e kryministris, një qëndër e mbledhje së plerave të tiranës dhe qyteteve përreth, së bashkë me importin e mbetjeve për të ushqyër një incenerator. Pensionet para 1996, kategorit që u rritët nga një kjershori, ja është do të marrë shpërblim 3.000 lekë, Pensionizve që u falet kamata e dritave, kushti i përfitimit. Vrasja e bardhit, në ksamil vritet në derën e shtëpis, babaj të shumë kërkuarit Albi Gjezairi. Një opinion nga Edison Ypim bën titullin Buqiti Lëzgushi. Nga artan fuga, a mund të bësh minister dy herë, 26 vjetorit themelimit, hapje partis, basha, deputetet e kryme do të zgjidhen nga antarët. Ligi për call center, peshqeshi i fundit i rendësit për ramën, 25.000 vende pune. Skadon a fati për dekretin e presidentit për ligjin e mbetjeve, nuk ka konsensus. Speciale, shtojnë rastet, 10 persona vetë vritën për një muaj, ja shkacet kryesore. Qmimet e letërsis, buk me salami Bukovskit, fleti rrisë sojli, diktatura në laprapa me përkthimin. Në brëndësit Gazetës Standard sot është suplementi mistere, enigme Stokholmit, vendet të cilat janë paqë po misterioze sa tre këndës që i Bermudës. Misteri kishës së Lachit, që ndodhi 32 ushtarve, janë titujt e faqe së parë të Gazetës Standard. Gazeta Integrimi, në faqen e par titujt, sekretari përgjithshme i Lëvizje Socialiste për Integrim, Endrit Brejm Lari. Rritja e Lëvizje Socialiste për Integrim garanton politik pozitive në shërbim të vendit. Lëvizje Socialiste për Integrim është një shans për të gjithë, sepse LSI e sjetë stabilitet politik në vend, sepse në qelizën e LSI-s ka stabilitet, ka harmoni dhe bashkëpunim. Sfida jonë nuk është jeshtë rritja e lësijis, por shërbimi qytetarë. Intervista, zëvëndës Ministre Integrimit Evropian Erisa Gjigjo, Shqipria gati për negociatat, proces transformues për vendin, për arritje në standarteve evropiane. Analize deputetit Televizje Socialiste për Integrim Vangel Tavo, LSI, Forca Integrimit, gjithmonë në kratë të qytetarit të thjeshtë. Një komend nga Michael Heysen bën titullin Politikat Globale për të ullur për barazinë. Statistiket e ministrisë, deri në shtator, bujësia ka rritur kontributin në ekonomi 50 milion euro më shumë se në 2015-ën. Festat e fund vitit, autoriteti i kontrolit ushqimeve, kontrole, apel qytetarve, verifikoni datën e skadensës, mos blini ushqime në rrugë. Dita ndërkomtare e malit, organizohet sot një në majnë jugore të malit të tomorit, promovim vlerave të turizmit malorë të e të faqe së partë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport Vata, bëgjoz me futbolin, UEFA të ndërhyj, ish kapiteni i Shqipëris, që është jasë këndërbehu goditje rëndë për ne. Kur ishe tre njeri vlaznis, ndeshe në pogradesu trukua, por nuk pati jetim. Josa rikthejet në korqë, Agostinelli, i fshe gjithshka dhe e mundë. Skëndërbeo Tirana, Salihi, ja diferenca me dy tre njerëve. Alarmë të bardhe blutë, teqja rezikon duelin me korqarët. Ish drejtori Dervishi, Josën e kanë lën vetëm, për arbitrat qajen vetëm dështakët. Kampionati, masakrë me kalendarin, superiorja luan shdo tre ditë. Legionarët, Manchester City dhe Chelsea, duel për El Seid Hysajn. Partizani, zbardet plani për merkaton. Drejtori Tomori, do përpërcojme në zhdo repart, i jo ndryshimeve drastike. Kategoria e parë, rikthejet Lushnja, mpojsh Dinamon me një goditje. Kategoria e dytë, naftotari një shkoputja, ndalet orikumi. Moshat, partizani thujen Vlaznin dhe Merkreon. Itali, higuen mbret në derbi. Interi, Leksion Gjenoas. Bayern Müni, hënës lëshon bombën. do vi Lionel Messi. Champions, sot shorti, jeshtë farezikojnë të mdhenjë. Angli, Kosta në banë në krye, rinjallën djajtë. Sot ora 21, Roma Milan, Montella ndryshon formacionin. Janë tituj të faqe së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezua këshu të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mbritur sot në studion tonë. Dhe tani si gjithmoni në në numërin ton të telefoni 0522 3253 për të sel këtu gjithë që gjukëm të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Për më parë doftoj e regjin të transmitoj një blok informacione shtë tjera dhe rikëthejmë i pastaj së rishë së bashku në studia.